Monumenti i urës së mesit do të jetë gati që gjatë sezonit turistik të ofrojë një imazh të denjë për numrin e lartë të turistëve. Institucionet përgjegjëse janë angazhuar për të menaxhuar situatën e mbetjeve për rreth perimetrit të urës, si dhe gjatë këtij viti janë parashikuar investime restauruese. Kreu i njësisë administrative Postri Baltin Shabaj shprehet se gjatë muajve të ardhshëm, angazhimi për pastrimin e zonës do të jetë maksimal. Për momentin, njësia administrative Postri menaxhimi i mbetjeve bëhet nëpërmjet mjetit të bashkisë Shkodër, një mjet që me një grafik që realisht tek ne ka funksionuar shumë mirë. Ndamja kontinjereve është bën në gjithë fshatrat dhe mbas grafikut situata është normalizuar, se realisht ka pas probleme. Tek ura mesit ka pas probleme, por aty besoj që e kena menaxhuar edhe shumë mirë. Tash gjatë verës të shikoj edhe numrin rritje turistave, do forcat do t'i çojmë tek ura mesit për mi menaxhuar. Nga ana tjetër, Drejtoria Rajonale e Kulturës Kombëtare në Shkodër është në proces përpunimi të një projekti për restaurimin e këtij monumenti të kulturës. Investimi i fundit madhor në urën e mesit është bërë në vitin 2010. Në atë kohë janë investuar 13 milion lek nga fondi shqiptar i zhvillimit, por që aktualisht ky objekt i rëndësisë së veçantë ka nevojë për ndërhyrje.